Jemi sërish në Villa 24, mirë se vini, është pjesa e tretë dhe në fakt e kam anoncuar tematikën për cilën do flasim në këtë pjesë të tretë, sepse vërtet ka bërë buj lajmi për zbulimin e panoramës genetike të shkaktimit pra të kancerit të gjirit, një lajmi cili ka përfshirë mediat më prestigjioze botërore. Në fillim të majit është bërë një zbulim i ri shkencor, për cilën është folur si një zbulim apo një moment historik për panoramën genetike për të kuptuar panoramën apo lindjen e kancerit të gjirit të gratë. Është një sëmundje që prek në mas, sharkon vdekje në mas, por dhe është një nga sëmundjet që mund të shërohet nëse ne arrim ta kapim në kohë. Por ky lajm për këtë zbulim historik ne na bën më tepër krenar dhe na gëzon më shumë, jo vetëm se ka një shpresë për gratë e prekura, por e për faktin që pjesë e këtij zbulimi shkencor ka qenë një shkencëtare me origjinë shqiptare. Ajo është Iris Papa, është doktore shkencash, ka përfaqësuar Francën në këtë bashkëpunim të shkencëtarëve nga e mbar bota për të dalë në këtë konkluzion. Zonja Iris Papa ka qenë pjesë e ekipit, sikundër e thash, punon si menaxhere projekt në Institutin Kombëtar të Kancerit dhe si pedagoge e jashtme në Fakultetin e Mjekësisë në Paris. Pas studimeve universitare për degën biologji, ku ka merituar medalin e artë në vitin 1992, ajo ka vazhduar studimet shkencore në Universitetin Montpellier, ka mbrojtur doktoraturën në 97-ën, që pra e se date ka punuar në menaxhimin e projekteve shkencore në fusha të ndryshme, duke përfshirë kancerologjin, hematologjin. Në fillim javës të shkuar, gjatë një interviste të dhënë për të përditshme franceve, sepse sikundër e përmenda zonja Iris Papa ka përfaqësuar Francën në këtë zbulim historik, ka dhënë një intervistë për të përditshme në televizionin francez i24news.tv. Ajo tregoi mbi këtë zbulim të ri, i cili siç duket premton të ndryshoj fatin e mira femrave në mbar botën. Ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm zonja Iris Papa edhe për mjekësinë në vendin ton, pasi në bashkëpunim me mjekun e njohur reumatolog zotin Arben Ivanaj kanë dhuruar literaturës mjekësore shqiptare librin me tituj Neoplazit limfoide. Sigurisht ky bashkëpunim vazhdon dhe të dy këto personazhe që i përmenda kam kënaqësinë t'i kem në studio për të folur jo vetëm për këtë zbulim historik, por edhe për gjendjen e sëmundjeve në Shqipëri, si i ne i trajtojmë dhe sa mundësi kemi, qoftë edhe për sa i takon ekipit mjekësor. Zonja Iris, zoti Arben, përshëndetje, mirë se vini në Villa 24. Faleminderit. Bëra një prezantim të gjatë për të kuptuar dhe publiku, për të bërë dhe ne pjesë e këtij lajmi të rëndësishëm, këtij zbulimi që është cilësuar si zbulim historik, ka bërë buj për disa arsye, do t'i përmendim edhe për sa i takon reflektimit që ka në vendin ton ky zbulim, por edhe për sa i takon ne kemi shumë afër në fakt këtë zbulim, sepse zonja Iris vjen në mënyrë ekskluzive në Villa 24. Çfarë të dhënash, unë thash shumë pak nga ky zbulim, por çfarë të dhënash vinë në përgjithësi dhe pse u bë kaq buj për këtë zbulim shkencor? Tani ky studim ishte një rezultat e një pune shumë të madhe që u bë për vite të tëra nga një numër shumë i madh shkencash në gjithë botën. Rëndësia më e madhe e këtij studimi është fakti që për herë të parë të gjithë shkencëtarët u mblodhën për të dhënë një përgjigje një pyetje, a mund t'i gjejmë ne të gjithë faktorët gjenetik që janë origjinën e të gjithë kancereve të gjirit. Dhe rezultati konkreti kësaj pune ishte një listë e 93 geneve të cilat janë të implikuara në të gjithë kancerat e gjirit. Do me thënë tani të gjithë studimet e mëtejshme nuk mund të japin më të reja të tjera. Do me thënë që kësaj pyetje shkencore ju dha një përgjigje përfundimtare dhe kjo është rezultati më i rëndësishëm. Çfarë metode është përdorë për të arritur në këtë studim? Në fakt, këto metoda janë metoda që janë përbashkojnë nga njëra anë njohuri biologjike dhe nga anë tjetër metodat matematikore. Merren dy qeliza, qeliza kanceroze dhe qeliza normale, që është ajo e gjakut të pacientëve, dhe këto dy qeliza, ADN-ja e këtyre dy qelizave krahasohet dhe krahasohen gjithë gjenet njëri me tjetrin për të parë cilat janë ato gjene që kanë pësuar ndryshime. Dhe kjo metod kërkon një numër shumë të madh të trajtimit të dhënave informatike, do me thënë jemi në teknologjit më inovante që egzistojnë në kohën e sotme. Ky është ndoshta programi shkencor më i rëndësishëm në këto 20 vjetët e fundit, në gjenetik pa diskutim, por
gati në të gjithë shkencat e ndryshme ishte një nga programet më të rëndësishëm shkencore këto vitet e fundit. Tani çfarë do të kuptojmë konkretisht? Është zbuluar kjo panoramë gjenetike, pra e lindjes, nga se shkaktohet kanceri. Tani ky zbulim kam përshtypjet se duhet të përfundojë tek industria farmaceutike, do të gjendet një ilaç, le të themi, është jeni optimiste që do të ketë një ilaç për trajtimin apo për parandalimin, mund të parandalohet kjo sëmundje? Tani, si që e thashtë dhe më përpara, janë 93 gene. Në përgjithësisht, një ilaç mund të vepojnë mbi një gen. Dhe me thënë, kjo list do t'i krojë mundësin industrive farmaceutike të krojë një ilaçe të tjera. Nuk mund të ketë vetëm një ilaç për të shuruar kancerin e gjirit, por janë shumë ilaçe të ndryshëm. E dyta gjë është gjithashtu që nuk mund të ketë një ilaç për parandalimin e kancereve në përgjithësi. Kancerit shkaktohen nga shumë faktor të ndryshëm që i shkaktojnë, kështu që në përgjithësi një parandalim në mënyrë mjekësore nuk mund të ketë. Parandalime ka të tjera mundësi, po jo mjekësore. Zoti Ivanaj, si është reflektuar një mjekësinë tonë shqiptare ky studim? Ka bërë bujë në mbar botën, mediat kanë shkruar, BBC, The Economist, Nature Communication është bërë publike, Daily Mail, të gjitha mediat e kanë pasqyruar si një moment historik në fushën e mjekësisë. Në Shqipëri si është reflektuar? Sigurisht edhe për Shqipërinë është shumë e rëndësishme. Por nuk është puna që ta reflektojmë nëse reflektimi jonë zakonisht vjen disa vite më vonë në kuptimin praktik të fjalës. Por është shumë rëndësishme që ne e dimë më në fond, atë që kemi thënë vazhdimisht, që kanceri shkaktohet nga dëmtim gjenetik. Po. Dhe ka në përgjithësi. Dhe kush e shkakton kancerin, janë faktorët e jashtëm që veprojnë me këto dëmtime gjenetike. Në rastin e kancerit të gjirit janë 95 dëmtime gjenetike të cilët kanë dhënë kancerin. Atëherë, si ta reflektojmë ne në praktikën tonë të përditshme, si ta reflektojmë ne në punën tonë të përditshme këto lloj studimesh. Puna parë problemi është në Shqipëri, sepse Shqipëria s'merr pjesë në këto gjëra, pse në Shqipëri nuk ka kapacitete, nuk ka shasje atraktive që të marrin pjesë në këto gjëra. Kjo është një pyetje dhe një problem me vete. Pastaj shumë e rëndësishme duke kuptuar mekanizmin se si lind kanceri dhe duke kaluar nga kanceri i gjirit në këtë rast, po praktikisht të gjitha kancerit është e njëjta mekanizëm në kuptimin e asaj që këto faktorë të jashtë veprojnë me kodin gjenetik të qelizave të gjakut në rastin e kancerëve të gjakut për shembull. Dhe krijojnë këtë dëmtim gjenetik të cilin jo për gjitha kancerit e gjakut e kemi izoluar. Kemi akoma dëmtime gjenetike që nuk i njohim për kancerit e gjakut për shembull, apo për kancerit e tjerë. Dhe duke kuptuar këtë proces, duhet me menaxhu më mirë pastaj atë mekanizmin që ju thatë pak përpara, që nëse zbulojmë parandalimin e kancerit duke zbuluar herët, po si ta zbulojmë herët? Pra, a duhet ta zbulojmë herët apo duhet ta trajtojmë si duhet? Apo duhet t'i bëjmë të dyja? Kuptoj pacientin në fund-fundit dhe mjeku nga ana tjetër. Reflektimi tek ne. Pra, duhet në rrugë para ne kuptojmë, e lexojmë dhe kuptojmë se si është në praktik, dhe pastaj duhet si duhet të reflektojmë në praktik. Duhet atë që thatë ju përpara kur lënë çut, që duhet ta zbulojmë herët, apo duhet ta edhe ta zbulojmë herët edhe ta trajtojmë si duhet. Pra, kush është cila nga sëmundjet kancerogjene është më e shërueshmja? Le të themi më lehtësisht e shërueshme, sigurisht duke e kapur në kohë. Po, a kanë një ndarje? Ky lloj zbulimit gjenetike të mekanizmit linjes së kancerit dhe ky lloj zbulimit vërteton atë që është thënë që në 96 për herë të parë, 94, 96 kur janë zbuluar mjekimet, ato që thonë mjekimet target, mjekimet që drejtohen kundër mekanizmit të linjës smunjes. Dhe në kancerin e gjirit ka kohë që përdoret mjekimi target. Afërsisht 25% të kancerit e gjirit ka prej 15 viteve që përdoren medikamente që veprojnë pikërisht njëri në genet të cilët krijojnë mekanizmin e linjës së kancerit. Edhe këto medikamente janë edhe në Shqipëri dhe përdoren edhe në Shqipëri për ditë. Pra, duke përdor pikërisht duke ditur se si ka lind kancerin, ne kena mundësi që të planifikojmë punën tonë, qoftë në atë që thatë jo të aparandalohet apo jo, qoftë në diagnozë, qoftë në trajtimin si duhet. Dhe duke në të gjithë botën nuk ka fonde për mjekësinë, dhe duke mës pas fonde sa duhet, ku t'i drejtojmë fondet që të zgjidhin problemin sa e mirë që t'i të mundur. Ju e thatë shumë mirë në të gjithë botën, por kur nuk ka në të gjithë botën, por në Shqipëri çfarë ndodh në përgjithësi me trajtimin e kësaj sëmundje? A kemi medikamentet e nevojshme për t'i ndihmuar pacientët? Çfarë ndodh në qytet? Në mjekësia nuk është më keq se çfarë pjesa tjetër e shoqërisë shqiptare. Mjekësia bile është shumë e zhvilluar se sa pjesa tjetër e shoqërisë shqiptare për hir të vërtetës. Pavarësisht se do thonë ju jeni në mjekësi dhe keni qejf si lëdoroni mjekësinë. Por nuk kemi më keq se pjesa tjetër e shoqërisë shqiptare.
problemi të shkurit dhe kapacitetit jonë që të integrohemi me shkencën reale, të vehemi, të kapim kone humbër, dhe të ecim duhet ne me kap kone humbër. A jemi në të njëjtin hap, apo jemi... Ja, nuk ba qëllë, nuk kërët, mos nga të rëngjërat. Mos nga të rëngjërat. Sepse ndoshta mund të këtë... Përdori, unë kam përdori dy të rëngjërat si shpreja që përveç me ekipin kombëtar me pjesën tjetër e me koma larkë me shku në Evropë. Por problemi është, problemi real jonë është që duhet të kapim të sotmet, po duhet kapim në kohën e humbur. Atëherë do gjejmë një mekanizëm që duke aplikuar gjërat e sotme të kapim dhe kohën e humbur që të vijmë në nivel me të tjerët. Pra që të jemi atraktiv, që të bëhet dhe këto lloj punë që bëhen në Shqipëri. Dhe do gjejmë mekanizma dhe format e tilla që një nga mekanizmat formative për shkak të bashkëpunimit shkencore që kemi bërë disa herë me disa konference që kemi organizuar. Më fundit cila ka qenë? Në vitin 2013 ka qenë konferenca më e fundit që organizuam së bashku me profesor Xavier Pivot, që është Universiteti i Besançonit, që është një nga liderat më të njohur në kancerin e gjirit dhe në kancerat në përgjithësi në nivelin evropian. Organizuam një konferencë të përbashkët me katedrën e hematologjisë, pikërisht për lidhjet gjenetike që ka midis këtyre stëmundjeve. Mori pjesë gjithashtu rektorja e Fakultetit të Mjekësisë, profesoresha Jera Kruja, erdhën gjithashtu dekani dhe u bë një konferencë shumë e rëndësishme për lidhjet gjenetike midis stëmundjeve të ndryshme, sepse në fakt gjithashtu po dinim në fakt. Nuk e dinim deri tani që kishim plot të dhëna, sepse fakti që kancerat kanë lidhje gjenetike njihet të paktën për 30 vjetësh. Bile ka dhe disa ato familje që janë me një rrezik më të madh që të kenë një kancer gjiri, në përgjithësi thohet që nëse në një familje ka mbi 2 gra ose 2 ose 3 gra nën, vajzë, motër që janë të lidhura me këtë sëmundje, duhet të gjithë gratë e tjera të familjes të kenë një mënyrë të kontrollit të rregullt çdo vit. Në përgjithësi çdo femër mund të bëjë një kontroll vetvetiu në shtëpi në momentin që ajo bën dushin, duhet kontrollohet. Dhe siç po e thonim që pare kur po diskutonim bashkë, gjëja që është më e rëndësishme është që secili të bëjë kontrollin e vet dhe në faktin ku shfaqen simptoma e parë, duhet të shkojë të bëhet kontrolli tek mjeku i familjes dhe kjo gjë parandalon shumë mirë që sëmundja të përhapet. Dhe gjëja më e rëndësishme është tek ajo pikë siç e tha dhe juve, sa më shpejt që mund të kapet, aq më mirë mund të trajtohet. Edhe aq më kollaj mund të trajtohet. Por dakord për këtë sëmundje, për kancerin e gjirit, që simptoma e parë është ajo çka ne do të vërejmë teksa bëjmë një kontroll personal të gjoksit. Ka simptoma të tjera? Në përgjithësi që duhet të dallojnë gjitha gratë kudo që na ndjekin, edhe në zonat urbane dhe zonat rurale, për të simptoma e parë ajo është. Kjo është simptoma e parë. Ajo është simptoma e parë që është shfaqja dhe kjo është në fakt fati në një farë mënyrë, nëse kjo mund të quhet fat, i kancerit të gjirit, sepse është ai që mund të kapet i pari me dorë. Siç nuk është fatkeqësisht për të tjerë, siç është vezorja ose qafa e mitrës për të cilat ka pronostike që janë shumë ndoshta më të këqija se sa për këtë kancer. Ne kuptojmë se simptomat janë më të dukshme, kam janë të dukshme. Këto pjesë të tjera. Sa e ndërgjegjësuar është shoqëria shqiptare në fakt për kontrole sistematike për të gjitha llojet e sëmundjeve në fakt? Ju si mjek keni vërejtur që kemi filluar të ndërgjegjësohemi apo jemi ende në fazën që shkojmë te mjeku në fazën më të agravuar të sëmundjes? Personalisht mendoj që kam menuar gjithmonë që ne jemi as më pak as më shumë të ndërgjësuar se që janë italianet, francezet apo amerikanet në këtë drejtim. Por është shumë e rëndësishme ku drejtojmë fokusin. Fokusi duhet drejtuar tek edukimi shëndetësor i popullatës. Dhe është shumë e rëndësishme që në simptomin e parë të shkojmë tek mjeku i familjes. Pra, të edukohemi që nuk edhe nëse në thojza, edhe nëse rrim gjithë ditën te dera e doktorit, nesër smundja do vi. Vetë fakti që ekziston kjo panoramë gjenetike e kancerit gjirit, apo panoramet të tilla gjenetike ekzistojnë dhe për kancerit e tjera, pavarësisht nga koha që do të na duhet për ta zbuluar, për të vënë në dukje këtë panoramë gjenetike për secilin nga kancerit. Praktikisht vetë kjo është një dhënë më e rëndësishme, edhe shkencore, që edhe nëse arrim te dera doktorë gjithmonë, kancerin sot nuk e kemi, nesër do ta kemi. Atëherë si ta vëmë në dukje këtë? Atëherë puna më e mirë dhe mënyra më e thjeshtë për ta vënë në dukje është të edukojmë popullatën që në simptomën e parë të shkojmë tek mjeku i familjes dhe do jetë mjeku ai që do thotë keni smundje, s'keni smundje, do të bëni këto analiza, do të bëni këto analiza. Dhe jo ta lajmë në automjeksi, pra në automjeksinë apo mjeksinë individuale së cilës mjeksinë vet. Dhe kjo është praktikisht është e mundur, kjo në këtë drejtim nuk kemi më keq se sa të tjerët.
Por ajo që duhet ne duhet të kuptojmë dhe të investojmë apo të insistojmë është tek të kulturit e mentalitetit. Duhet të mentalitetin e pasis ton. Pra, edhe ne jemi taf që të bëjmë gjëra. Edhe njerëzit tani janë për shembull, një narrativ shumë pozitiv ishte në 2013 kur me iniciativën e qeverisë erdhën gjithë mjekët, një numër mjekësh të cilët kishin bërë emër jashtë Shqipërisë dhe erdhën në Shqipëri. Kjo ishte një iniciativë shumë pozitive dhe janë iniciativa të cilat duan mbështet dhe nuk e di se pse u la. Qiksi, nuk vazhdon më kjo. Nuk, pra, është e mundur, është e mundur, është e mundur dhe shumë vende të tjera pranë nesh kanë bërë të njëjtën në politik, kanë thirrë në nim mjekët shkencëtarë të tyre të cilët punoshin jashtë për të ndihmuar dhe për të ngritë kapacitetet lokale, kapacitetet e vendit. Dhe kjo është praktikisht me këtë logjik ne patëm organizuar disa konferenca dhe me këtë logjik ne mund të zhvillojmë pjesën tonë lokale në që të përafrohemi me studimet evropiane. A ka deficite? Deficite ka. Deficite ka dhe mënyrën se si vetë evropianet në shikojnë ne. Se si vetë politika evropiane lokale në shikojnë ne. Dhe këtu ka deficite. Në çdo fush. Në çdo fush, për flasim për mjekësinë. Dhe për flasim për kërkimin shkencëtor. Pra në këtë se është kërkimi bazik. Por ajo që për ju kthy prapë tek pyetja më rëndësishme është, është e mundur, pra shpresa madhe këtyre studime, pra nuk janë parat të hedhura për shkencë kot. Se që nga gjeshtë e nishi, kur është përshkru për herët parë dëmtimit gjenetik në një smunje malinje. Këlloj kromozomit është bënë Shqipëri 74, këlloj testit është bënë Shqipëri 74 për duvun duke dhe përdorës që kena përdorës si argument për me thonë diagnozën një smunjet. Janë ca smunje që të hematologjisë, që qënë leukoza miloide kronike. Dhe me këtë pra nuk është puna se Shqipëria ka kene huj me këtë probleme. Por Shqipëria du të rigjen vetë vetën, du të rigjen me vetën që këtë punë që të vemë në duke. Që të vemë në duke. Dhe shpresa male është në këtë probleme është aja që thuhet mjekimit, qa mjekimit du të përdorim. Dhe ku du të adresojmë fokusin? Dhojt e mjekimit, që përthoshet mjekimit target. Në qënë 96 në kërë përdojë par mjekimit target, ka vazhdu ki mjekim target me një numër me disa patologi malinje të hematologjisë, ka vazhdu ki mjekim target me kancerin e gjirit, ka vazhdu ki mjekim target me kancerin e kolon, ka vazhdu ki mjekim target me kancerin e veshkave. Dhe të gjitha këtë mjekime, qëfar kanë bazë? Kanë bazë pikrish një nga këtë studimet genetike. Pra, vërtetimi që mekanizmi linje smunjes është shfaqja këti genit. Ky gen do prodhoj një protein të caktuar dhe ne ose blokojmë genin, ose blokojmë proteinen që prodhon geni, pra proteina që mban smunjen gjallë dhe blokojmë smunjen duke bloku funksionin e proteinës. Pra, si themi qelësi me portën, qelësi me bravën, ne mantë një qelësi të thjeshtë, blokojmë një portë tanë, të njërën se si shumë o dhe që dohet kanceri. Kjo është shumë rëndësishme në dëshimin. Tani, do të ketë optimizëm që të gjendet ky medikament? Ashtë fakt optimizëm. Tani, është fakt. Do të ketë industri farmaceutike që të prodhojnë këtë gjë? Këto janë faktet e ditës. Por nuk kemi pse humbasim ma në du të shkojmë këtej apo këtej. Përvonimi është e dim rrugën që duhet. Ne kishim disa qelsa dhe disa porta, tani kemi 93 porta dhe 93 tërshat të ndryshme. Kishim gati 20.000. Ashtë shtruar. Rruga është shtruar, nuk kemi nevoj më të, nuk kemi në kryzim atani. Dim dhe detimi që du të me ecë, dim nga du të fokusomi, dim se si du të shikojmë gjerat për të artmen. Ndaj është historike. Ka qenë një Thomas Tunz, një nga të shkencëtarët që është marrë shumë me kancerin e gjirit dhe me studimin gjenetike, ka pas përdorë një metaforë, thotë, mekanizmi këtyre smunjeve është si puna e dimë se këtu ka qenë dikon një qytet antik, në letrejme në Balkan ka qenë një qytet antik. E lokalizumë se në këtë qytet antik ka qenë në Shqipëri, këtë një probleme është se ku është këtë qytet antik? Është në Cakran, është në Durrës, apo është në Pogradec. Tani, po ju bëjdi një pyetje naive. Për të marruar këte metaforën. Dhe lokalizum në qytetin. Zbulum dhe se ka qenë mozaiku. Për tani, kemi zbuluar praktikisht për kancerin e gjirit, kemi zbuluar gjithë gurët e mozaikut.
E kuptoj. Po njëtë gjë tani do të bëj me kancerit e tjera. Këtu doja të bëja. Këtu doja të ndalesh atë kjo pyetje. Tani për këtë zbulim ishte fokusuar shkenca për kancerin e gjirit. Po janë pafund kancerat në fakt ky program ndërkombëtar. Mund të reflektojmë domethënë dhe për kancerat e të kenë njëtin efekt? Në fakt ky program ndërkombëtar është mund të shkoni të shihni në sitin internet të këtij programi ndërkombëtar. Ideja jo ishte që u bë një konsorcium ndërkombëtar ku Vende të ndryshme than, ne jemi gati që të meremi me këtë sëmundje. Për shembull, Franca than, ne do meremi me kancerin e gjirit, me prostatin, me kancerin e mëlçisë dhe disa të tjerë. Do me thënë, si që dolën këto rezultatet e para për kancerin e gjirit, priten në vitet e ardhshme, bile janë artikuit... Kishte një arsye pse u zgjodh kanceri i gjirit për të bërë këtë zbulim, në fakt, dhe jo një kancer, apo është më i përhapuri? Puna e parë është se më i përhapuri, e dyta është edhe kanceri që ka dhënë prova më tepër në trajtim, sepse të gjitha trajtimet që janë përdorur deri më sot në rastin e kancerit të gjirit, janë shumë efikas. Ky nuk është kaq kollaj kjo gjë për kancerat e tjerë. Kjo është një arsyet. E dyta e arsyes është gjithashtu se shkencëtarët që u morën me këtë program ishin shumë të motivuar, kishin një motivacion shumë të madh që të shkonin të parët në këtë zbulim, sepse në fakt bota e shkencës është si bota e sportit në gjithkohon në konkurs. Dhe ky ishte një lloj konkursi, kusht arrin pari. Nuk ishte edhe më e thjesht rruga. Jo, nuk ishte më e thjesht rruga. Ishte puna që njerëzit që organizuan këtë ishin të gjithë shumë të motivuar dhe punuan në mënyrë shumë është gjithashtu dhe në shkencë është rrallë që njerëzit të punojnë dhe të bashkëpunojnë në mënyrë të tillë që t'i harrojnë të gjitha ato. Sa vende ishin në Francë, Amerikë? Në fakt njerëzit që punojnë ishte Francë. Në fakt ky program ishte më tepër evropian ose kishte korean, kishte indian, kishte amerikan. Por numri më i madh i njerëzve që punuan ishin francez, anglez dhe ata të Belgjikës. Dhe ishin të fushave të ndryshme. Të fushave të ndryshme ishin mjek klinik, ata që merren çdo ditë kancerolog dhe hematolog që merren me pacientët, kishte patologjist, kishte kirurgian, kishte kirurg, më falni për shprehjen, kishte shkencëtar bioinformatikan, do me thënë ishte tamam, ajo gjëja ishte shumë e rëndësishme, fakti që njerëz që dilin nga disiplina të ndryshme, nga zanate të ndryshme, bashkëpunuan me një qëllim të përbashkët dhe një mënyrë fare pa ambicie personale, por për ambicien e këtij programi. Ju si ndjeni vetë, ishit pjesë, jeni një shqiptare, përfaqësuat Francën, jeni pjesë e një zbulimi kaq të rëndësishëm. Tani janë edhe kanali francez gjëra... ishte ai që ju mori në intervistë për t'ju pyetur. Janë dy gjëra që janë të rëndësishme. E para e punës është për veten time, sepse kur mbarova studimet në Tiranë, unë u emërova te Fakulteti i Shkencave në katedrën e gjenetikës me profesor Zyri Bajramin dhe Ilija Mikarezin dhe jam shumë e kënaqur që ne patëm studime shumë të forta në ato vite të paktën për çështjen e gjenetikës. Dhe e harrova mbas do të thon pra 15 vjet nuk punova më me këtë dhe ju riktheva atij pasionit tim të parë që ishte gjenetika me këtë rast. Kjo ishte një kënaqësi personale, nga ana tjetër ishte një kënaqësi shumë e madhe për ne grupin francez, sepse jemi një grup shumë i lidhur, që lidhemi, që jemi bashkë, që kemi punuar, dhe kemi në këtë rast, është shumë nderë për mua që të kem koordinuar grupin e shkencëtarëve francez, që ishin njerëz të jashtëzakonshëm, njerëz që kanë një karrierë shkencore shumë të madhe, që u morën me këtë program, dhe ne në këtë rast patëm dhe një dhimbje tonën, sepse drejtori shkencori programit vdiq gjatë kohës me një kancer pankreasi dhe për ne ishte një akoma më rëndësishme që të dalim deri ke rezultatet e kësaj e këtij studimi. E këtij studimi. Pra zoti Ivanaj, kemi goxha potencial. Mjek që kanë lënë gjurmë, ju e thatë që qeveria shqiptare i ka mbledhur, duhet të vazhdoj kjo tradit për t'i dhënë një mbështetje dhe të japin dhe një mbështetje për mjekësin shqiptare. Sigurisht, ardhja e zonjës Iris në Shqipëri është edhe domethënëse në fakt, edhe një lloj bashkëpunimi me të gjithë mjekët këtu, apo jo? Me përmendimin tim janë dy mesazhe. Mesazhi i parë në shkolla jonë është shkollë që përdhon njerëz të zotë taftë që janë taftë të konkurrojnë kudo. Nuk kemi pse kemi mentalitetin e saj se shkolla nuk funksionon. Shkolla jonë funksionon. Ka funksionu, funksionon, nuk është problemi ta krahasoj me Cambridge-in gjithmonë. Por shkolla jonë prodhon njerëz të aftë, të cilët kudo si ti hellim, janë të aftë që të veprojnë. Problemi, mesazhi i tij është shumë i rëndësishëm është që ricitova problemin pa dashme pa politik. Ricitova iniciativën e kryeministrit aktual para 3 vitesh, që mlodhi numër mjekësh që kishin dhënë emër në vendet e tjera. Këto iniciativa që janë shumë pozitive dhe këto janë gjithmonë të etër për të ardhur.
Irisi bashkë me profesor Pivon kanë ardhur në Shqipëri u bë konferencë me shpenzimet e tyre para 3 vjetësh. Nuk kanë ardhur me në kuadër të asnjë lloj aktiviteti, asnjë lloj ishin thjesht për të na dëshira për të kontribuar për të dhënë diçka nga vetja tyre për të dhënë për ne. Pra janë iniciativa të thjeshta, por nga ana tjetër është edhe potenciali tjetër që si puna e për të rikthyer prapë kombëtares. Futbollistët shqiptar aty ishin, por deshin trajneri më i mbledh. Okay. Ishte, pra potencialet janë, duhet i vëmë në dukje dhe duhet dim të përdorim këto potenciale ndritimin e tyre. Tani edhe një pyetje kam, pse nuk kemi besim që kam pasur, kam konstatuar sëmundjen e rëndë dhe kam besim për mekanizmat e jashtëm. Pra, dua të shkoj jashtë ta trajtoj këtë sëmundje dhe jo këtu. Kjo është pyetje shumë komplekse. Edhe për një arsye të thjeshtë, se për një numër sëmundjesh nuk arrim standardin më të mirë se është në kombëtar. Për trajtimin e tyre. Kemi shumë ndek zonja Iris, më sepse duhet ta mbyll transmetimin. Kemi shumë ndek në mënyrën e trajtimit të këtyre sëmundjeve nga Franca ku jeni ju edhe këtu. Unë nuk e njoh në mënyrë të veçantë gjendjen këtu, po kam pasur dy raste në familje dhe kur janë pacientë që janë trajtuar këtu në Shqipëri të dyja për kancer gjiri, kur ja kam treguar profesorëve francezë, më kanë thënë të njëjtin tip trajtimi ato do kishin pasur edhe në Francë. Ide, lajmi mirë këy, më bëhet shumë qefi në fakt. Dhe një apel të fundit, tani ne tham që është genetike. Genet, okay, bëjmë punën e tyre. Nga çfarë duhet të mbrohet? Si duhet ta këshilloni ju popullatën, veçanërisht femrat e prekura me këtë sëmundje? Domethënë, nuk duhet të kemi frikën që është genetike në kuptimin që e kemi në gjen dhe do ta trashëgojmë. Edhe patjetër duhet ta marrim. Domethënë, nuk do të kemi patjetër. Është genetike, domethënë diçka që ndodh në jetën e organizmit, por nuk e kemi trashëguar. Këtë gjë mos hiqin njerëzit me frikë se do kenë kancer gjiri. Gjë që është shumë e rëndësishme që e thon në kohën e sotme në mënyrë shumë të rëndësishme, është aktiviteti fizik. Pa. Nuk do të thotë njeriu të bëjë orë palestre, mjafton gjysmë ore ecje në ditë, 10.000 hapa në ditë, mjafton që të ketë një aktivitet dhe ajo është parandalimi më i rëndësishëm që mund të bëjë një femër. Sigurisht edhe për çdo lloj sëmundje. Një apel juaj është shumë i vlefshëm. Jetë e shëndetshme në përgjithësi për popullatën dhe do të them mentalitetin e asaj që nuk pritet duke thënë si pritet dikur në para 90-të që asikur të ishim. Jemi pjesë dhe duhet të mësojmë të bashkëpunojmë me të tjerët. Nuk jemi qendra botës, por nuk jemi as mjekësitë e botës. Pra, duhet të njohim situatën tonë reale dhe duhet të mësojmë të bashkëpunojmë me të tjerët dhe duhet të mësojmë që të nga duke punuar fort mund të arrijmë rezultate dhe rezultate të dukshme. Ju falenderoj shumë për prezencën tuaj në Vila 24. Falenderoj ju që na keni ndjekur. Isha me dy mjek, me dy pedagog të nderuar dhe me mjekun hematolog zotin Arben Ivanaj, me doktore shkencash Iris Papa pjesë zbulimit shkencor për kancerin e gjirit, cili të vlej shumë mjekësisë, edhe është bërë virale tashmë të gjitha mjetet e informimit, edhe mjetet më prestigjioze të informimit botëror për zbulimin historik të kancerit të gjirit. Shpresoj të ketë vlejtur si informacion, e sigurisht që do të kujdeseni me gjithë këshillat që morët sot nga dy mjekët tanë të njohur. Faleminderit për vëmendjen, shihemi nesër.